Rrëzimi i avionit stërvitor në Greqi, gjendet trupi i pilotit. Ekipet e shpëtimit në Greqi gjetën sot trupin e pilotit 32 vjeçar me origjinë nga Iraku në një distancë shumë të afërt nga vendi ku rrëzua avioni. Mediat greke raportojnë se trupi i pilotit irakian u zbulua rreth orës 10:30 me orën greke. Kujtojmë se pas ngritjes nga Kozani, avioni humbi gjurmët të dielën e shkuar në orën 12:30 në mesditë në zonën e Zagorjas. Ekipet e emak krehën zonën për 3 ditë për të gjetur avionin dhe pilotin. Mbetjet e avionit u zbuluan dje dhe sot trupi i pilotit.